është kshua e dukshme, ndam zonën e qumshtit, që është kjo këtu, kjo e bardha është zona e qumshtit. Ashtë ta ma mregu? Dhe kjo e bardha, që është më e bardh, është zona e dyllit. Dhe kjo është momenti, ndër kjo është momenti dhurë, sepse dhele dhe pak dhe duhet dalit dhe pak lëngë. Është e qartë, ndoshta edhe pak. Do është edhe pak më bon, por mirë është. Tajin dy gjëra e regulojt, ose e prishin. Matësia, natyrisht, koha e bërjes, koha e kur bërë të tajin, pra kur ka ardhë misi për të bërë, prerja, matësia e grirës, edhe ngjeshe. Po i bëtë në regullë të të treja, keni silajsh të natyrisht. Tani, një gjë për matësin e prerjes, matësia të vetë 1.5-2 cm. Dhe pse? Po tjetë më pak se 1.5, ka po ta bësh 1 cm, atyre ti ja ke shkatruar fibrën, atë lëndën që të ka. Pra, ja ke dërmuar, si të themi, ja ke bot talash, edhe nuk, pra, lëndën për cilën ajo është që hun vlera. Po ta bëni më të madhe se 2.5, po ta bëni kaqë për më prerje, atyre është të vështirë që të ngjishet. Sepse sa më e gjatë një fje, aq më pak ka mundësi që të mbulojnë njëra tjetër, të ngjeshin njëra tjetër. Prandaj është, nëse e bëni me më të vogël se 1.5-2, keni shkatruar lëndën ushqyese dhe ato fibrën dhe nuk ka vlerë ajo që bëni. Bën një tallash që nuk ka vlerë. Ndërsa, nëse e bëni më të madhe se 2.5, atëherë e ke shumë të vështirë ta ngjesh. Ataj, ja, sikur se e ka marrë të dyshi. Më kam bërë unë, më të prej vazhdajni, nuk më kanë hëngë lëpë. Edhe ajo, por e rëndësishme është, po pëse se hajnë lëpë, se jo ka marrë ajeri. Kur është sekreti i silajit? Sekreti i silajit është që të mos marri ajer. Mos hy oksigeni. Jo, vetëm kjo mbyllja, po edhe ngjeshja. Ngjeshja duhet jetë, ngjeshja zakonisht e mirë, sepse që ndodhë? Ndodhë që ato mikroorganizmat, ato jetojnë me ajer. Si që jetojmë ne me ajer, dhe ato janë gjallesa. Po ma mbyllë mua grykën, jetojnë do të më? Jo. Ashtu është edhe funksioni ngjeshjes. Mbyllë grykën mikroorganizmet. Po e lamë të gjallë mikroorganizmet, atëherë nga kryon myqe. Kryon myqe, kalbet. Internet e ka paspo në internet, ne kryon po të sërbetori, kështë? Po, pastaj të shofim me... Kështë të bëtë, me përbetër në kryon peturi, qurë. Shumë burë, dhe që ajo duhet në gjithë shumë fort, fort, fort. Që është e mone ashtë, nuk kam drejti, nuk kam drejti mirë. Në e një shëndrejti. Ka drejti mirë, pra në gjeshja është shumë e rëndësishme. Po, kam bëhë i gabimën. Atë murin të kristian që ja kam bërë, atë murin mërë që dhe nuk e ka dorë, atë murin mërë, si qëri? Kë, murin fundorë? Po, atë murin fundorë, nuk e ka dorë. Sëpse ty më mirë të kalon zëtori... Po, kalon në e këtej, kështu më të dëra... A qëtë me rajën? Po, atë më kam orërë. Së unë e kam pak grovë, visi kam... Juve e keni mbisi për faqën, shumë bja. Edhe anë shujtë që ndronë, e ke përgatitur vëndin e grovës, dhe shkojmë, të ashtë i presë i rimorë kjo është gati për të shkarku, dhe shkojmë atë kjo është rimorë kjo e parë, oke, shumë bukur, ngjeshen me që do e bësh? Okay. Shumë mirë që ta shofim dhe procesin, që kur hidhet shtresa e parë, e ke përgatit të vëndin, se ku do ashtu, ke vënd të asmas, mirë të vëndin, okay. Shumë mirë, do ta shofim dhe atje, do shofim dhe procesin e ngjeshjes, që tjetë dhe ti ke shanset të mdhaja që ngjeshje e zëmë se është kjo kavaleta, ti e bën ngjeshjen ose lëvizjen e traktorit, edhe për së gjati, por bën edhe për zgjeri, dhe ajo është ngjeshja më ideale. Që rrotat e traktorit, zëtorit, që do që të kesh, nuk duhet të kalon gjithmonë në të njëjtin vënd. Sepse, po të kalon në të njëjtin vënd, ngjeshja nuk është uniforme. Ta shohim që këtë madhësinë këtu, kështu si ngjyrë që nga lartë herë duke të është një, lartësinë e që ofë një, një gjë është, për lartësin që ta keni parasysh gjithmonë, ka një balans midis masës që ti merë, pra volumit që ti tonë, edhe vlerës asaj që ti tonë, me pak lafe që ta shkëtë.
Sa më poshtë të shkosh ti në prerje, duke menduar që po merr mas, po merr volum, nuk është mirë, sepse kjo pjesa këtu është pjesë e cila nuk ka vlerë ushqyese për ndopë. Dhe në vënd që të të bëj mirë, të bëm dëmë. Plus, besoj se ti nitrat, dap, gjura të dhe, ke përplera këtu. Ito, jo. Ke përdojnë? Vetëm blet bakit. Vetëm blet bakit, mirë, shumë mirë. Se kjo ka ngele më pak kultivu, e shiko. E qarë, e qarë. Dire kështë e hevë. Shiko, jemi pak të vogë. Jemi pak vogë. Tu e ati ta gradojnë në mirë, sa i s'ka problem për ta graduar të. Duhet e pak më të rrash. Duhet pak më. Pra, do më thënë kaj duhet jetë. Kur pasaj ngulimin me qare funi? Me lër e me goma. Me goma. Kur përdor një stans? Kur përdor një stans së bërme? Goma shumë një goma. Do vetëm goma të një vëndosi shumë. Kjo është mjell. Kjo është mjell. Dhe unë do t'ja bëjrë shumë se duhet aqë dhe... Në rego. Tani, po t'a bësh më pak se sa 1.5, pra po t'a bësh të le, ti i ke dëmtuar fibrën, lëndën që për cilë ajo përdojnë. Shkatrohet struktura e bimës, këptohet struktura e bimës. Dhe tjetra është që kafsha bëhet më dëmbele, sepse lopa është ripërtypse e qitë dhe e fut dëshimërë. Edhe o bëjt dëmbelosët se e gjenë... I shkon gati. I shkon gati, si te. Gjithë, ajo, sekreti është që duhet të futet, nuk duhet të futet ajri brënda. Po u fut ajri brënda, pra po u fut oksigeni brënda, ajo mikroorganizmi që ta myk pastaj silajin, fillon dhe merë jetë. Dhe ajo aty është mikrobi, pa e qujë këshu mikrobi. Mikrobi aty brënda është. Por është në kushte ku nuk ka ajër, edhe nuk është aktiv. Po i fute ajër ti, po i lejove ti që në përmjet mos në gjeshjes të futet ajëri, futet oksigeni, atërë fillon edhe për frymë. Edhe qa bën aktivizohet, shumë mohet, edhe fillon pastaj mykja e silajë. Edhe mdojt me hendë e fje krypa gjë. Nuk keni nevoj fare, pra po të bësh prerjen kaqë sa themu. Po të bësh një super ngjeshje, unë ja thash edhe Kristianit si duhet bërë, ne të shkojmë ta shohim dhe. Po, bravo. Pra po të bësh një super ngjeshje, një super mbyllje, izolim të gropës, e pare në. Ta them edhe kot, diçka edhe nga ana logjike, unë them që pra aty bëhet një proces fermentimi. Absolutisht. Edhe nëse ti siç bëni ju fermentimet në nëse ti hedh kryp, pra ti tu ngadalsu fermentimin, jeta anal fermentimin, se po bën rregje fare. E në kjëtë rast ti vetëm sa pengon, nuk është që krypa është, për mund cilaj... Plus që krypa nuk arrin do të hedhësh në mënyrë uniforme gjatë gjithë kohës, dhe që ndotë, shkoni kjo zonjat në shpi dhe thoni t'ju bën një, t'ju përgatisin një brumë, brumë për bërek, edhe hidhni kryp në një pjesë të brumë, shifeni se si të gjithë ojë të majtë, ato të. Edhe nëse ti e don krypin pastaj në ushqim mund të hedhësh mishelator aty ku përzin për baktit nëse kanë nevojë. Krypin do ta bësh vetë kur është i thotë. Jo, krypin nuk e kemi po kur ke kalu faza, ke kop shitet e gjërat ka mbaru faza, godi tuç. Për shumë ti duhet me bosës, bën sa zboza kryesore. Krypin mund ta përdorësh kur të është nxehur shumë. Qof bari, qof silaj, kur për arsye të fajeve të tua. A i nxehet, edhe mund të hedhësh krypin. Pra ti bën një dopjo shpenzim për kohë sepse nuk i ke kushtuar vëmendje procesit. Çfarë bën nxemja pra të fillon të fermentu, thotë bari, e ke vënë anjën e njom. Pra fillon të nxeh, pse sa të bëj procesin e fermentimit. Aty do të hënë ti në lën duke i hedh krypin. Ja, amortizon e zbut pak se më na lusë. Nxemja është veç njësha. Edhe preja ja shumë e nësishme, ka shumë dhe i zdo. Njëm nuk kanë si jam ekspert, po kam qef në të qef. Jo, jo, unë ka është logikon, pas ta ju bërë një simptoni. Jo, jo, është fantastika. Kjo është logika e. Bakinerit që jështë dojnë për treja, është ka bëhet në Itali, bëja gjithë që ka bërë. Edhe bakinerit që jështë për treja, ke dojnë edhe ma shumë
imta e më shumë në gjeshën të rullat që edhe kuaj tubin edhe kuaj tubin që me ro lakshtinën të vje me kalun të po e të punën e një të kokrës longu një të kokrës makinerit mund dalin qa do vje makinerit komandon një rjo ti i regulon gjatësin ose gjërësin e fikave. Realisht, grinë si lash kena ta në kohen, mullarin e kanë bërë gjithë. Ni, unë e shafë se, të zi, të zëtëri që unë shenë e sielin e tipene. Edhe, kur ka, në është procesi fermentimit, mullaja, në lopë, unë e shafë të dhënë shumë. Pra, do të thotë që, pra, nëse, ai nuk ka fermentu mirë, ose ka bakterë, si shta, të fermentave që janë, kanë qenë të zekë, unë janë aktivizu, pra, ka lanë 2-3 ditë, pa marë për smarë, një ka marë aty. E shofë në bakterë yeah. Qumë, që fillon e të banë edhe në djathë flusë ka mrejnë. Pra fillon fermentimin atje, vajta nga pastorizimi qumë shtë që banë, se ne përfërëm mos me e banë pastorizimin... E thellë? Po. E qarë, e shikon, myku pasaj kryon atë që quhet aflatoksina, që është lëndë kancerogjene... Po pra, shpesher ka probleme edhe në qumë shtë një konë shumë... Por aty, shikon... Kajt aty shkojnë, po, përfundit. Për shumë, myku që kryohet, futet nga, po temi, nga si lashe, futet në organizmin e lopë, pra lopa e merë, dhe nuk shpëllahet brënda lopës më, po temi si një gjë që mund shpëllahet të regullet, del të gjusë. Edhe përndaj, këta kam probleme pasaj me në raset kur ju e usheni, se ka fermer që e usheni edhe kur është si lashe i myku. Mi po kjo është një problem shumë i madh që i bie po fermerit në bikurizë. Pse? Sepse po e ushqeve me silash të mykur, prodhimin nuk e ke më ashu. Dëmëton lopën. Dhe një gjë që është shumë e rëndësishme, dëmëton riprodhimin. Dhe me thënë, ty nuk të vjen më lopa, në afsh, nuk ndërzehet, e tjere tjere. Pra, janë probleme që lidhe, po e ushqeve me silash të mykur, nuk është vetëm se po i bie Antonit edhe Altinit në qafë duke i qu një qumësh me probleme, por ti ke dëmtuar dhe lopën të ndër. Për shëndetin, për prodhimin, për riprodhimin. Pra me pak fjalë teknikë fermentimi, po të kesh një teknikë fermentimi të rregullt dhe një teknikë fermentimi të thjeshtë. Unë fermentoj rushin. Rushi e fermenton edhe me shtypë me lën aty, edhe me grinë si silajin parcel me vjel me autokumbaj që oksidot gjysë ma rusa, ka fillu fermentimin që në parcel që ti si akumundon ma bakteret e fermentit, që ne e bajnë me tharmë, me tharmë të seleksionu. Njëra se si e dira spon, pra si shkyt, si e grim, sa e shtyp kokrën, a prek bërthamen për shkak të ati njërë, e këtë procesin njërën e temperaturë sa i ke lan me fermentu. Atëherë, kem dorë, me rusht mirë mund bash vend, ke i si edhe të mirë. Pra, me një sërt mirë mund bash silash të mirë, edhe silash që duhet gjam. Pra është, duket këtë praktike e thjesht, me grim e bamullare, me ngjeshe, me mjullë, po është ka dhe gjana këtë vogle që ti e shkondam këtë. Një logaritje për zëtërin, fare të shpejtë. Nëse ju, si rezultat i aflatoksinës, unë bisni një cikl për ardhe në nafë, 21 dit. 21 dit më logaristë një mudashi, 21 dit qumësh, 21 dit mishë. Mesa është kidea qumësh, është me litri qumësh, është me 600, po po themi për letësi, po e qumë 600. 20 litra, sa prodhon, sa e keni lopët? Me 15? 20 litra. I keni 20, her 600, sa bëjmë? Bëjmë 12.000? 12.000 her 20 dit, bëjmë 24.000? Ja ku? Plus, e njëjta gjë, ikën edhe me mishin. Pra, 21 dit, her paktën një kilën dit, 800 gram dit. Një thundër me që e dëmtuar. Këto janë me 20, i keni 25,
po themi ke 5 litra qumësh, 3 litra, 5 litra më pak me një thundër të tjera. Thundrat bëhen 2 herë në vit, rregullisht, kanë s'kan probleme. Duhem bërë se s'bën. Pra pastrim total i gjithë. Po, pra, një problem më thua që stallën e shëllëve do flasim. Ju pas keni vënë ventilator. Shumë mirë e keni bërë dhe me ventilator, po ç'a do të thoni po të thoja unë që ta prisni murin komplet? Ban nuk është, ban kjo. Nuk bën. Kush nuk ban? Kjo. Ç'a të mbaj? Me mojt lanën sipër. Hiqe mo ç'a do çatin. Çatin sipër? Po. Bëj një temeqe të lehtë fare. Lopët i heri ke një gjeshur, dhe ti këtë e dive. Kupton. Ato nuk ushqehen, po ato vetëm hanë. Pse? Sepse ajo është e stresuar nga një mur për para. Kështu që e para gjë që duhet bësh, duhet me stallën, dhe mbaje më nga unë, me këto lopë, me këto që shofën konformacion, ju një 5-6 litrë që keni garantuar minus. Dhe më thënë që e fitoni nëse bëni këtë. Lopa ka një gjë, nga temperaturat e ulta nuk e gjen asgjë. Absolutisht. Lopa qëndron mes borës së lehtë. Lopën e dëmton temperatura e lartë. Dhe mund vjen keq që ju harxhoni dhe energji për të freskuar. Ndërkohë që mund bëhet një stallë hapur, unë s'po them ta bësh luks, por shpenzimet e tepërta nuk kanë prerje. Tu një llamarin. Si sa më shumë dritarët. Sa më shumë qarkulloj, ajo ju shumë mirë mund duket pastër bile për këto kushte. Gjirin, kanë? Po, kanë, kanë. Mastit? Mastit. Ku e dalon të që kanë mastit? Të gjojnë e kanë lidhë, më tërpallon një kërë atje. Përgjën e profesorit Gjelidit. Gjelidit, profesor Gjelidit, po? Në kalon atë plakën, në shumë, bën vetë, e dhe shumë mirë, perfekt. Po çfarë bën kur deri në mastit? Deni bro. Ja, që në deni. Kemë një kile ashtë aja. Keni me gotë shumë mirë. Okej. Po. Po, shumë mirë. Kile dy e di. Në fakt ajo gota duhet përdorur ka s'ka mastit. E përdorur në kohë dy e di, sa herë bëjmë mjelit. Do me thënë, sa herë që bëhet mjelja, mjelin ku e bëni? E bëni po këtu? Po këtu. Kur i mirni mbas mjeles, a ulen lopët? Apo rrin kam? I djerë e orë direkt. I djerë bravo, shumë jo. Së ndorë vetë, djerë e mjashtë. I djerë, oke. Mirë, po mbas mjeles, dyherë i mirni në mgjes e dhe ndarë. Mbas mjeles në mgjes për shumë. Po. I li e rrinë në këmë? Po, si e në të hongër shemin, pra, shumë mjerë, duhet i me i hedhë pak ushqim mas mjelis, pse? Sepse aji kanali i qumshit, rrinë i hapur dhe 10 minuta. Dhe aty futen mikrobët, futen të ajo, duke i bërë me këtë filtrin me lëngun, edhe duke i detyruar që të rrinë në këmë, ti nuk i ven në kontakt me mikrobin. Po, tjetër çfarë kemi pastaj problem, pra kemi thundra, kemi mastitin problem, stalla që është e mbyllur. Tani me çfarë ushqim? Me këto filozhin edhe me këto. Do më thuash nëse ti do të thënë e di me saktësi që çfarë je. Dhe sa? Pra, lopët e qumshit. Lopët e qumshit këto gjitha i ushqen një lloj gjitha të tanë. Po ato që thahen, një loj si ato që janë qumësht? Ja, ata janë nërshë, e nga këtë vitaminën si qesim, a ka nërshë ata në jëmbenin dhe qenë. Okej. Po mirë, qërë janë danë ushqimin, më be, je jepë ndryshe ushqimin kur janë në farje dhe ndryshe kur janë? Nërshë, je jepë vetëm të mjelit. Okej, aha. Kështë ushqimin kështot të thot? Si lajin për shumë, je hedhë një loj? Një loj. Nuk e doj. Për shumë në thoj kip, e lo ati të tjera si kam vështë. E lo në bosh. E shi në thuj pak që sa ushqim hedh ti
si të duash, ose në totani, për gjithet, ose për krejrë saj, për krejrë se ditit se saj hedh, po... Jo, na flavon për 12 që mjellë. Po, për 12 që mjellë, për 12 lopët mjellë se postë, sa hedh? Po, të 7 kile mjellë, 7 i gjysë, si të në kopë, se që dhe nga jeshti... 7 kile për kokë, 7 kile mjellë për kokë, ok. Pra koncentrat, mjell i hedh, tjetër, mjell, qarë? Soj, grunë, grunë, elbë. Ok, pra koncentrat 70 kg. Tjetër pëste? Më ne bujmë këtë përzimin me... Sal të blume, bar të blume. Bar, barion të. Mishëllet të vërin. Po mirë, mirë, me shëllet, okej. Po qarë i hedh, të pëte mu, dhe shi bar jonë që? Jonë që. Sa? Sa hedh bërë? Aji që pashët i. Ta shna bën dyrën ditë, se këna frisë nga preshet melon për një herë. Ska problem, sa hedhë në ditë ti? 15 denga. 15 denga, janë 20 që? Me të tonë atësh. Po pra po, 15 denga, janë 20 që apo 25 që? Për disë 25, në këtë. Sa janë? Në kili? Denga, po. A i e dinë presionë, se në... 15, ja po te 25. Edhe kështë borit, u gëmullak, për një presidikë. Po, edhe është tjetër gjë pëse, po. Tu hed 15 denga, po pastaj i hidhni çu kasht, po byk. Po bukun, byk pa dorë. Byk. Jo, nuk jam. Sa mund të kemi? 1 bukë.